të trembin. Po ky është një mision që nuk ju tremb. Sot nuk është e hënë. Përshëndetje gjithë që po dëgjoni zërin tim në këto momente. Sot nuk është e hënë dhe vërtet sot nuk është e hënë sepse ky emision është i regjistruar një ditë kur nuk ishte e hënë realisht. Dhe është një periudhë e nxehtë, por të paktën jemi një shtet me president. Kemi një president ri i cili si gjithmonë është një person i panjohur, të cilin nuk e pjesa e madhe shqiptarëve, për arsim ndoshta familjes vet apo kolegëve të zyrës, nuk e dinin që ekzistonte. Dhe bypass nxirret nga xhepi i kryeministrit edhe propozohet për president. Nuk e di ku ti qar hallin më parë presidenti të ri i cili i bën një kështu si surprizë për ditëlindje nga këta njerëz që e thrasin në një zyrë ku normalisht nuk duhet ishte, edhe bypass i thonë ti do bësh president. Dhe kjo lloj surprize është në të vërtetë një proces i dhimbshëm që bën këtë farë presidentit mos jetë kur president në fakt. Sepse do e gjithmonë nën ankthin asaj dite në zyrë ku e mori dikush më i rëndësishëm se ai. Dhe tha ti do jesh president në duke i rëndësishëm. Kështu që halli i madh është i presidentit, halli i vogël është i oni që gjithmonë na propozon njerëz spanjor. Jemi pak a shumë se jo vajza vogël minorene që do e martojnë me një burrë dhe nuk e di kurse çfarë burri do japin dhe ja zbulojnë pikërisht në ditën e dasmës, duke i mbushur mendjen që ti e ke zgjedhur vet, kujt përfaqëson ty etj. Kështu pra, e dhunuara vërtet është Shqipëria vogël dhe pa rëndësishme. Jo për të hequr vlerat presidentit të ri Begaj, sepse njerëz që njohin thonë që është një zotni burr, po ne nuk na duhen zotni burra. Na duhet një proces ku ne jemi pjesëmarrës, na duhet edhe dikush që na bëjë të ndihemi mirë, edhe mbi gjithat na garantoj që është mbi palët. Dhe po të paktën shqyr kemi një president, sepse mund të kishim edhe një kal. Kryeministri shqiptar shqyr që nuk i ka pasion kuaj, sepse po ti kishte, unë jam shumë i sigurt që do merrte kalin e vet dhe do e bënte president. Thjesht sepse ashtu i do qefi. Sepse un mundem, është filozofia e autokratëve në të gjithë botën. Po kujt i bëhet vonë në këtë vend në fund fundit? E vetëm ajo që ka rëndësi është që ta shtym edhe këtë ditë të sotme, në mesvapës plurit zhurmave, edhe sharjeve dhe fytyrave agresive që na rrethojnë nga çdo xham i çdo makine tjetër, të paktën nga makina juaj do vi aroma muzik. Sepse gjatë këtyre dy orëve që do jemi së bashku, unë ju kujtoj që jam Koloreto Cukali dhe kjo është Top Albania Radio. Gjatë tyre dy orëve, gjëja më mirë që do mund bëjmë ndoshta është muzika. Kështu ta fillojmë me vrull dhe për çështje vrulli kemi përzgjedhur një këngë që është shkëputur nga albumi i fundit i The Scorpions dhe kënga vetë titullohet Shoot for Your Heart. Pak e dhunshme në titull, po jemi mësuar. Ju rikujtoj që jeni në Top Albania Radio. Sot nuk është e hënë.